Parada e ditës së Kolombit kthehet në qytetin e Yorkut pas një viti pandemik. Ajo u kthye në New York të hënën pasi u anullua vitin e kaluar 2020 për shkak të pandemisë së koronavirusit. Kësa radhe si pas traditës, grupet e kuadratave marshuese parkaluan për më shumë se 2 orë për gjatë segmentit të rrugës së pest nga 22 street deri në 79 street, në vendin ku është shtruar enkas për këtë fest edhe qilimi i kuq, përballë një tribune ku qëndrojnë VIP-at, vendin që shënon edhe mbylljen e kësaj parade tradicionale mbi një shokullore në metropolin e botës New York City. Mira spektator qëndruan në dyante e bulevardit, teksa valvisnin flamurit e trikolorit italian, të gjelbër, të bardhë dhe të kuqe. Organizatorët të cilët pranuan se shkaku i vazhdimit të disa masave anti-Covid në qytet, numri i pjesëmarrësve dhe spektatorëve nuk ishte ai i viteve të mëparshme. Madje kësaj radhe u ndjen edhe mungesa e mysafirëve të ndëruar nga Italia, personaliteteve me thamë botërore që marrin pjesë si të ftuar në çdo paradë. Megjithatë, ata thanë se 35.000 marshues morën pjesë në paradë dhe 10 mijëra të tjerë, pra si spektator e ndoqën atë nga afër në të dy anët e rrugës, në të pestën avenue. Ndërkohë, ashtu si dhe çdo paradë e zhvilluar në New York, nuk kanë munguar edhe shqiptarët që mbështesin këtë marshim ose qëndrojnë si spektatorë në të dy anët e rrugës. Por në marsh përfshihet edhe ndonjë grup i vogël i komunitetit shqiptar të New Yorkut, të cilët dallohen më një herë, megjithëse është grup simbolik ose që ndodhet rastësisht apo ka ardhur engas, çka e bën të mundur që të jenë dhe pjesëtar të komunitetit shqiptar. Pjesë e kësaj parade në ditën e Kolombit në New York, duke falvitur edhe ata flamurin kuqezi gjatë gjithë rrugës së saj. Në paradën e ditës së Kolombit në metropolin e botës, nuk mungojnë grupet e jugut të Italisë, përfshirë grupe me veshje arbëreshe, të cilët patjetër përfaqësojnë edhe shqiptarët dhe komunitetin shqiptar në jug të Italisë. Ata janë nga Kalabria, që se bashku me emigrantët e tjerë në italian në New York, krijojnë në zemër të qytetit atë lumin e madh shumë ngjyrës të veshjeve folklorike, duke marshuar në tingujt e bandave muzikore. Dita e hënë e javës së dytë të tetorit është cilësuar si festa më madhe e kombit dhe krenarisë italiano-amerikane e njohur si parada e ditës së Kolombit. Mas ngjarjeve të vitit të kaluar, protestave BLM, kjo fest është përballuar me kritika që janë shtuar vitet e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga aktivistët të cilët përfaqësojnë eksploruesin e shekullit të 15 Christopher Columbus për trajtimin e tij brutal nga njerëzve indigenë, në atë që u quajt 500 vjet më parë India perëndimore. Për këtë arsye, sipas studiosëve të kësaj historie, disa komunitete amerikane janë përgjigjur polemikës dhe kritikave duke zvendësuar ditën e Kolombit me ditën e popullëve indigjen. Presidenti Joe Biden lëshoi javën e kaluar 3 ditë përpara festës të premten shpalljen e parë presidenciale të ditës së popullëve indigjen, e cila u festua pikërisht dje të hunën së bashku me ditën e Kolombit. Gubernatorja New Yorkut, kthehet dhe kryebashkiaku Bill de Blasio, të dy demokrat, morën pjesë në paradën e qytetit të New Yorkut. Disa spektatorë e vërshëlluen kryebashkiakun e qytetit New Yorkut de Blasio, i cili do të largohet nga zyra në fund të këtij viti për shkak të përfundimit të mandatit. Kryebashkiaku de Blasio, tha gazetarët, në të kaluarën ka premtuar se do ta përditësoj monumentet e Kolombit
të qytetit, duke përfshirë historinë e dhëmshme të eksplorusit ndaj grupeve vendose. Mirëpo, ai deri tani që përfundon edhe mandatin e tij, thuhet se nuk ka bërë ndonjë ndryshim lidhur me këtë premtim të dhënë të tij para se të fillonte mandatin e dytë. Kurse kandidati tjetër republikan për major të qytetit të New Yorkut, Curtis Sylvia, e përdori këtë ditë si një mundësi për të sulmuar administratën aktuale, lidhur me çështjen e Kolombit. Heqjen e busit të tij nga New Yorkut, duke thënë, e duke përmendur edhe komunitetin shqiptar, që është përkrah komunitetit italian për vendosjen e këtij e kësaj statuje të Kolombit, e cila tregon dinjitetin e një eksplorusi italian I cili mendohet se zbuloi Amerikën. Trenton or Newark, those cities that have put their Columbus statues in mothballs or Bridgeport or New Haven and say, hey, as mayor, give us that statue. You're not doing anything with it, but it's got its top. Në kuadrit të kësaj feste, ditës së Kolombit, duhet të kujtojmë se Kolombi lindi në Republikën e Gjenovës, pjesa e Italisë sotme. Ai lundroi nga Spanja në gusht të vitit 1492 dhe zëparkoi në një ishull në Bahamas, me 12 tetor të atij viti, duke menduar se kishte zbuluar Indin perëndimore. Shumë nga njerëzit vendas të ishullit ndogjen u detyruan të shërbenin si sklav nga kolonizatorët, e rinj që erdhen me ekspeditën e Kolombit. Shumë njerëz më pas vdiqen nga këto trajtime dhe smundjet. Spanja ishte e para që ripopulloi fuqinë punëtore me sklavë afrikan. Që nga viti 1792 në Shtetet e Bashkuara është festuar festa e Kolombit. Në këtë vit shoqëria Tamnjana në New York dhe shoqëria historike e Massachusetts, Historical Massachusetts Society, festuan zbarkimin e Kolombit në botën e re për herë të parë. Që nga I vit, nga data 12 tetor ose hëna 2 e muajit tetor, është festuar si dita e Kolombit. Historia e të cilit u festua si dita që zbuloi botën e re. Dita e parë kombëtare e quajtur dita e Kolombit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u shpall në vitin 1892 nga presidenti republikan Benjamin Harrison. Për të fistuar 400 vjetorin e zbulimit të Kolombit dhe të Amerikës. Për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alt TV USA, nga marshi për ditën e Kolombit,
Columbus Day në New York City, Bekir Sina.